mbrojtjen gjithur aty Gjuan Tmoshis në fund. Golden Eagle Ylli nuk ishte fort të përballoj Trepçen eliminatori. Derbi javës së dytë përfundoi me rezultat 77-67 në të mirët e zehtarëve. Trepça në gjirën e tretë do të jetë mysafiri i Vllaznimit, përballje që do të zhvillohet ditën e shtunë me fillim nga ora 17:15. Po të njëjtën ditë luhet edhe derbi Prizrenas, ku do të takohen Proton Cable Prizreni me Bashkimin me fillim nga ora 19:00. Dita e diel mirëpret Cigal Prishtinën në Therand, e cila do të ballafaqohet me Yllin nga ora 17:15. Në anën tjetër Daniel Lekëndrejaj. Ndërsa dueli mes Borës dhe Pejës është shtyrë për ditën e martë, për shkak se Pejanët ishin duke zhvilluar ndeshjet e kualifikimeve në fazën e grupeve të FIBA Euro Cup. Deri me tani Cigal Prishtina mban vendin e parë në tabelën e Superligës së Kosovës në basketbol, me 3 pikë me 1 fitore dhe 1 humbje. Në po të njëjtën situatë është edhe Ylli me Vllaznimin. Bashkimi mban vendin e katërt me 2 pikë, ku ka zhvilluar një ndeshje dhe prej saj ka 1 fitore, njëjtë sikur Prizreni dhe Trepça. Bora është në vendin e 7 dhe nga 2 lojë ka pasur 2 humbje, ndërsa Peja në vendin e fundit të tabelës me 1 humbje dhe 1 pikë. Ndeshjet basketbolistike të Superligës së Kosovës transmetohen drejt për drejt në kanalet sportive të platformës ArtMotion.